Qeveria ka rekuperuar mjete me origjinë jo humane? Ajo që më është lejuar të them është po. Deri vonë nuk mund ta thoj as këtë. Kur ai libër u rishikua, nënshkrova dokumente duke thënë se nuk do të flisja kurrë për të. Kjo është arsyeja pse më është dashur të ndiqja procedurën për atë libër, sepse ajo që shkrova në atë libër më lejohet të flas. Nuk mund të shkoj më tej, por të paktën mund të flas për këtë. Dhe në libër flas për faktin se qeveria ka materiale egzotike që nuk duket se janë krijuar nga ne. A është futur dikush në burg për këto? Më keq. Dhe kjo histori ende duhet të tregohet. Po, ka njerëz që janë përballur me masa ekstreme disiplinore dhe potencialisht edhe më keq. Nuk duhet të thellohem në të tani sepse po ndodhin disa gjëra. Kjo është arsyeja pse Kongresi punon kaq shumë për të mbrojtur sinjalizuesit. Ne duam që njerëzit të ndihen të sigurt, të jenë në gjendje të dalin dhe të flasin hapur. Megjithatë, tani për tani ata nuk ndihen veçanërisht të sigurt. Ata kanë parë disa nga taktikat dhe teknikat e përdorura në të kaluarën për të përpjekur që t'i heshtin ata. Po e them këtë në tema të përgjithshme. Njerëzit thonë, qeveria nuk do të vriste kur dikë për të mbrojtur një sekret. Provo të shkosh në zonën 51 dhe shiko shenjat në atë gardh që thonë se është autorizuar përdorimi i forcës vdekje prurse. Nëse e kalon gardhin, ata mund të të vrasin. Pra qeveria mundet, në raste të caktuara ekstreme, në situata dhe kushte të caktuara ekstreme, të bëj çfarëdo që është e nevojshme për të mbrojtur sigurinë kombëtare dhe do ta bëj. Ne kemi bërë këtë në të kaluarën në situata tjera disa edhe kohët e fundit. Dhe për këtë do t'ju jap një shembull konkret. Ne kemi përdorur dron për të vrarë edhe popullin amerikan, konkretisht një qytetar amerikan, dhe djalë i një personi pa proces të rregullt ligjor. Ai dyshoi se ishte terrorist dhe ka dhe gjëra të tjera këtu. Nuk do të hyj në ato detaje, por ne si qytetar amerikan kemi të drejtën për diçka që quhet procesi i rregullt ligjor sipas ligjit të paqes, që do të thotë se ju keni të drejtë në një gjyq, pavarësisht se çfarë ndodh. Dhe kishte amerikan për të cilët ky nuk ishte rasti. Ata nuk patën gjyq. Dikush mori vendimin për t'i eliminuar. E dini, ka shembuj ku kjo ndodhi. Ekziston edhe rasti shumë i famshëm i Rosenbergve, ata që u akuzuan për shitjen e sekreteve atomike të rusët, e atërshëm dhe në fakt dorëzimin e tyre. Dhe nëse dini diçka rreth asaj që ndodhi me gruan e tij, rezulton se ajo ishte e pafajshme, e varën atë dhe atë tjetrin për spionazh. Por për shkak se informacioni që kishim në atë kohë ishte kaq i ndjeshëm, duhet kishim zbuluar një aftësi. Pra, fatkeqësisht duket sikur ndoshta bëm diçka që nuk duhet ta kishim bërë. Nuk isha atje në atë kohë, kështu që nuk mund t'ju them me siguri se çfarë ndodhi. Mund t'ju them vetëm kuptimin tim të çështjes. Mund të jem absolutisht i gabuar dhe shpresoj vërtet që kështu të jetë. Por rezulton se ka shembuj ekstrem ku marrim masa drastike për të mbrojtur sigurinë kombëtare. Presidentët amerikanë, a janë në dieni të UFO-ve? Disa po, disa jo. Fatkeqësisht ekziston një mentalitet midis njerëzve që mendon se politikanët dhe presidentët janë të punësuar përkohësisht. Ata janë këtu për sot, ata do t'ikin pas 4 vitesh. Atëherë, pse ti informojnë për diçka, veçanërisht nëse nuk kanë një background ushtarak ose të inteligjencës, është një rrezik. E dini çfarë them? Mos i informoni me siguri. Po, ne e dim këtë me siguri. Kishte disa prej tyre, sigurisht, për shembull Carter, ishte informuar. Unë njoh dikë që punoi me Carterin për të marrë informacion. Nuk do ta them emrin e personit. Ai është ende gjallë, kështu që nuk mund të flas për këtë. Por ne e dim me siguri dhe ka dokumente. Ka presidentë të tjerë si Bill Clinton që nuk ishin të informuar, por donin të ishin, apo jo? Dhe kështu, përsëri, ky është thelbi i problemit. Kush merr vendimin se cili president informohet dhe cili jo? Kjo është absurde. Presidenti George Bush Senior ishte i informuar, ishte drejtori i CIA-s, kështu që ai ishte shumë i vetëdijshëm për këtë çështje. Por pastaj ka presidentë të tjerë që nuk janë. Kjo edhe një herë nxjerr në pa problemin që kam. Kush e merr vendimin? Vendimin për të zgjedhur kush informohet dhe kush jo. Pra sa din personat mesatar për atë që ndodh në Pentagon? Vlla, harroje qeverinë dhe Pentagonin. Sa prindër mund të tregojnë se kush është lojtari i ekipit të tyre të preferuar të futbollit dhe të dinë statistikat e tij? Po, sa prindër e dinë me kë ulet fëmia e tyre në drek ose në orën e dytë të matematikës? Qeveria janë fakte themelore, vlla. Si qenie njerëzore, shumica prej nesh janë të këqin.
bëjmë skifo. Nuk dim asgjë dhe jemi mësuar të marrim informacione të gëlltitura nga çfarëdo burimi të ditës që duam të dëgjojmë. Nëse jam liberal do të shikoj këtë, nëse jam konservator do të shikoj atë. Shkoj direkt në dhomën time të Jehonës dhe dëgjoj vetëm atë që dua të dëgjoj dhe që njerëzit më tregojnë, jo vetëm informacionin që mendojnë se duhet të di, po edhe mendimin tim se për çfarë duhet të jetë. Ky është një problem shumë më i madh se sa vetëm ufot apo UAP. Ne si popull jemi bërë jashtëzakonisht dembel dhe nuk jemi më të gatshëm të bëjmë të pyetje të vështira. Jo vlla, nuk jemi më të gatshëm. Cila është teoria jote mbi pse janë këtu? Vëlla ka shumë teori. Mund të jetë sikur jemi në Serengeti dhe shohim antilopa nga një helikopter, jo për të tallur me ty, por ti ulesh aty dhe thua, "Oh, do ta godasim atë me një shigjet." Çfarë bëjmë? Ne ulim helikopterin, zbresim, marrim gjak, bëjmë analiza, duam të shohim dietën, modelet e migrimit, shëndetin. Pastaj çfarë ndodh? Një antilop zgjohet e çorientuar, lëkundet drejt ujit. Skena është si, "Hey Bill, nuk do ta besosh këtë. Kjo gjëra nga qielli, pastaj ndodhin gjëra të çuditshme. U preka, u zgjova dhe tani më dhëm prapanica." Apo jo? Mund të jetë diçka e thjeshtë si kjo. E po, ky është pikërisht këndvështrimi im. Pra, kjo është një mundësi. Opsioni tjetër mund të jetë thjesht të na monitorojnë, mund të jetë se jemi shumë afër të qenit në gjendje të përsërisim atë që ata mund të bëjnë. Dhe nëse është kështu, ndoshta jemi vetëm 100 ose 200 vjet prapa. Dhe nëse është kështu, tani do të bëhemi fqinj të rinj. Apo jo? Ky mund të jetë problem sepse specia jonë është shumë e dhunshme. I bëjmë shumë gjëra të këqija njëri tjetrit. A jemi gati të takojmë miq tan të mundshëm nga jashtë qytetit? Nuk e di. Duhet të them, jemi mjaft të tmerrshëm me njëri tjetrin, kështu që ndoshta jo. Sigurisht, nëse do isha në vendin e tyre dhe do ta dija që po i afroheshim, ndoshta do të isha shumë i interesuar edhe për atë që bëjmë. Sa i përket rrëmbimeve, e dini, nuk di çfarë t'ju them, sepse nuk jam rrëmbyer kurrë. Ka pasur njerëz që janë bindur për këtë, por e dini, nuk mund të flas për rrëmbimet dhe të thuash, "Oh, jam këtu për arsye paqësore." Nuk shkon kjo. Mendoj se janë të sinqert ata, se ajo përvojë, ajo që ndjejnë është e vërtetë. Por mund t'ju them që kemi njerëz që kanë pasur përvoja të tilla, saqë tani janë në vlefshmëri të plot mjekësore të njohur nga qeveria amerikane me shkrim, sepse ju ofruan shumë një UAP-i, a ishte qëllimshë që ata të lëndoshin, apo thjesht një efekt ansori teknologjisë, nuk e di. Çfarë është eksaktësisht një takim me një UAP? Ja një shembull më i mirë. Do të shkosh në aeroport apo jo? Dhe unë jam gati të hipi në një Boeing 737 dhe të fluturoj për diku. Nuk ka asnjë kërcënim të vërtetë atje. Po hip në aeroplan, është e sigurt, ulem në sedile, pi një koktejl, shikoj një film, lexoj një revistë. Tani, nëse do dilja në pistën ku është i njëjti aeroplan dhe ai aeroplan vendos të ndez motorin e tij reaktiv, ka të ngjarë të lëndohem, të digjem, të humbas dëgjimin dhe ndoshta edhe shumë më tepër, apo jo? Ka njerëz, personel ushtarak amerikan dhe madje edhe zyrtar të inteligjencës janë lënduar duke ju afruar shumë një UAP-i, qoftë aksidentalisht apo me qëllim. Pyetja është, a u pësuaj dëmtim sepse ishte qëllimshëm, apo u pësua thjesht sepse ishte çështje shumë afër teknologjisë? Për shembull, është si të vendosësh kokën pranë një furre me mikroval kur është ndezur. Ndoshta nuk të bën shumë mirë, apo jo? Një shembull të një personi të përfshirë në këto incidente që fole publikisht? Tani për tani, ekziston një person i quajtur John Burrow, të dhënat mjekësore të cilit janë klasifikuar. Qeveria për fat të mirë, fal senatorit të ndjer John McCain të Arizonës, detyroi forcat ajrore të publikojnë të dhënat e tij dhe si rezultat ai ishte në gjendje të merrte pa aftësi të plot mjekësore për shkak të një incidenti që përfshinte atë dhe një person tjetër në Mbretërinë e Bashkuar, i njohur si incidenti i pyllit Redlandshaw ose incidenti i Bentwaters, ku pati një bashkëpunim midis Shtetet e Bashkuara dhe Mbretërisë së Bashkuar. Dhe pati një incident UFO ku kjo gjë u ul në pyll dhe ata dolën për ta parë këtë gjë dhe u plagosën. Ata u plagosën dhe kjo nuk është e gjitha. Ka shumë njerëz që u plagosën dhe tani po marrin kujdes mjekësor nga mjek qeveritar. Ky është një fakt, ka një farë konsistencë në disa histori, por ka edhe divergjenca. Është si dikush që ka pësuar një aksident me makinë, varet nga lloji makinës, lloji aksidentit dhe vendi ku banon. Përvoja është e ndryshme për të gjithë, kështu që nuk ka një zgjidhje të vetme për të gjithë. Ka patur shumë raportime të UAP në implantet bërthamore? Dhe kjo është arsyeja pse kjo është një çështje sigurie kombëtare, sepse ata duket se janë në gjendje të çaktivizojnë aftësitë tona bërthamore. Njerëzit thonë, "Oh, është si të marrësh shkrepset nga dora e një fëmie." Po,
Ndoshta, por ka të dhëna inteligjencë në Rusi që sugjerojnë se ata i aktivizuan në të vërtet, kështu që duhet të jemi shumë të kujdesshëm për këtë. Aftësia jone triadës bërthamores me të vërtet xhevairi i kurorës së Shteteve të Bashkuara. Nëse një vend ose kundërshtar mund të ndërhyjë në një përgjigje bërthamore, kjo është shumë domethënëse. Ka prova. Në fakt, ka një raport të KGB-s që sugjeron se një nga vendet e tyre ishte aktivizuar në të vërtet. Në fakt ka shumë. Më lejoni të jem i kujdesshëm për atë që them këtu. Pra, pas rënies së murit të Berlinit, pati një periudhë të shkurtër muaj mjalti midis Bashkimit Sovjetik dhe Shteteve të Bashkuara, gjatë së cilës ish agentët të KGB-s ndanë informacione me ne dhe qeverinë tonë. Mendoj se kjo është e gjitha që mund të them për këtë, por pam disa informacione shumë interesante. Çfarë ndodhi në Brazil në 1977? Hetimi u krye zyrtarisht nga ushtria braziliane nën komandën dhe kontrollin e një gjenerale me 4 yje të quajtur Uchoa. Para se të vdiste ai shpjegoi qartë se edhe personeli i tij ushtarak ishte sulmuar, gjithashtu pas një paralajmërim. Shumë vendas kujtojnë se janë tmerruar nga këto gjëra, janë ndjekur prej tyre, pothuajse sikur të ishin goditur nga një reze lazeri, nëse mund ta imagjinoni, ose lëndime shumë provokuese të energjisë direkte, të energjisë së drejtuar. Edhe disa pjesëtar të personelit ushtarak u plagosën. Shumë mjek ndërhynë më pas për të ekzaminuar vendasit dhe personelin ushtarak, duke konfirmuar hipotezën se kishte një lloj dëmtimi nga energjia direkte, dëmtimi i indeve tek disa prej këtyre njerëzve. Natyrisht, më pas frika u transformua në legjenda të tjera lokale, histori të tjera, por i gjithë kjo u dokumentua mirë edhe nga ushtria braziliane që dëshmoi këto takime. Pra nuk janë vetëm disa njerëz në një fshat të largët, kishte edhe zyrtar ushtarak brazilian që e konfirmuan këtë, dhe unë fola me dhjetra zyrtar ushtarak në të gjithë Amerikën Latine, në Kili, Peru dhe Uruguay, dhe të gjithë raportojnë në disa raste takime shumë të ngjashme, jo domosdoshmërisht me koladan, por me njerëz që as nuk e njohin njëri tjetrin, të ndarë nga vende të ndryshme. Ata më tregojnë për të njëjtin takim dhe të njëjtën morfologji të objekteve, dhe në disa raste ata mandje u përpoqen të angazhoheshin në luftim ajrore dhe të përdorin topa, armë konvencionale, por pa sukses. Ka rrëfime për këtë edhe në incidentin e Teheranit në vitin 1978. Incidenti i Teheranit me një F-14 Tomcat, ku piloti i pa avionin e tij të çaktivizuar, sa herë që përpiqej të godiste një objektiv. Dhe pastaj, e dini, e mi vendos këtë me faktin se këtu, në Huntsville, Alabama, kishim helikopter që po testonim dhe të 8 pilotët raportuan të gjithë u hapët që po i afroheshin helikopterëve të tyre, ndërsa po i testonin dhe një madje raportoi se besonte se helikopteri i tij ishte çaktivizuar dhe e gjeti veten në një situatë emergjente. Mendoi se ishte një situatë autorrotullimi emergjente. Sapo u hap u largua, ai arriti të rimarr kontrollin e helikopterit. Duhet të jemi të shqetësuar, sepse nga një perspektivë qeveritare për të përcaktuar këtë. Dhe kjo është arsyeja pse them se është çështje sigurie kombëtare, por jo një kërcënim për sigurinë kombëtare. Ka një arsye për këtë. Ekziston një llogaritje shumë e thjeshtë për të përcaktuar nëse diçka përbën një kërcënim apo jo. Është aftësia kundrejt qëllimit. Ne kemi parë disa nga aftësitë, nuk kemi asnjë ide për qëllimin, asnjë të dhënë, kështu që nuk e dim nëse është një kërcënim. Më lejoni t'ju jap një shembull që mund të ndihmojë në sqarimin. Shpesh e përdor këtë analogji për të ilustruar se çfarë dua të them. Jeton në një shtëpi të bukur, mbyll derën para se të flesh. Mendoj se shumica e njerëzve nuk presin asgjë të keqe, por vetëm për të qenë sigurt apo jo. Dikush mund të bëjë një përpjekje shtesë dhe të sigurohet që dritaret të jenë të mbyllura. Gjithsesi, mund ta vendosi edhe alarmin natën. Le të themi se zgjohesh të dielën në mëngjes për të shijuar një filxhan çaj ose kafe të nxehtë. Dhe zbret poshtë dhe papritur ndërsa zbritin shkallët në një mëngjes të ndritshëm, vini re gjurmë çizmes me balk në qilimin e dhomës së ndënjes, të cilat nuk ishin aty natën e kaluar. Askush nuk është lënduar, gjithçka është në vendin e vet, por edhe pse e keni mbyllur derën, keni kontrolluar dritaret dhe keni aktivizuar alarmin, tani ka gjurmë çizmesh në dyshemën e dhomës së ndënjes, të cilat nuk ishin aty natën e kaluar. Pyetja është, a është ky një kërcënim? Përgjigjja mund të jetë, duhet të kuptojmë se si futet në shtëpi. Këto gjëra hynë pa pengesa në hapësirën ajrore të kontrolluar të SBA-s, mbi instalimet qendrore ushtarake, duke ndërhyrë potencialisht në asetet dhe aftësitë tona bërthamore. Ndoshta duhet të kuptojmë
Çfarë do t'i thoj atij që thotë që UAP-ët nuk ekzistojnë? Nuk mund të thua se nuk ekzistojnë. Tani jemi përtej kësaj pike. Ata janë real, çfarëdo që t'jenë. Është teknologji nga kundërshtarët huaj. Rusia, Kina, na kanë të i kaluar teknologjikisht dhe kanë pasur sukses. Opsioni tjetër se është një halucinacion i madh. Le të analizojmë secilin argument. Le të analizojmë faktin se ndoshta kjo është, nuk e di, teknologji kineze, teknologji ruse. Në fundit, kinezët dërguan balona mbi Shtetet e Bashkuara kontinentale, balona spiune dhe kush e di për sa kohë, dhe ne nuk bëm asgjë për këtë. Thjesht i gjurmuam. Kjo do të thotë se gjatë 70 viteve të fundit, ndonjë vend ka qenë në gjendje të krijojë fshehurazi, një teknologji kaq të përparuar në krahasim me çdo gjë tjetër. Ne ndër të tjera kemi vendosur atë mbi Shtetet e Bashkuara kontinentale për 70 vjet pa ja atribuar kur askujt. Tani, ku ishim 70 vjet më parë? E po, sapo kishim dalë nga lufta e dytë botërore. Sapo kishim thyer barierën e zërit dhe as nuk kishim arritur ende në hapësirë. Ku ishte Kina? Në mes të një urie. Ku ishte Rusia? Jo më mirë se ne. Pra, nëse kjo do të kishte qenë teknologji kineze ose ruse në atë kohë, duke patur parasysh se kemi të dhëna që e lidhin atë me atë periudhë, do të kishte qenë dështimi më i madh i inteligjencës që vendi është përballur ndonjëherë, madje edhe më shumë se 11 shtatori. Pavarësisht miliarda dollarëve dhe 17 agjencive të inteligjencës në 70 vjet, nuk ka të dhëna që këto vende të kenë zhvilluar ndonjëherë diçka të tillë, të kenë fluturuar mbi vendin tonë dhe të kenë bërë atë që po shohim ne sot. Pra, ky është opsioni i parë, madje dhe në aspektin kohor kjo lloj teknologjie nuk ekzistonte në vitin 1950 apo në vitin 48. Për ne të paktën, jo nga ana jon, do të ishte si të hynim për herë të parë në varin misterios të Tutankhamunit, pikërisht në vitet 20 dhe të shikonim atje. Dhe papritas të zbulonim një Boeing 747 të montuar plotësisht dhe funksional. Kjo nuk ka kuptim. Egjiptianët nuk e kishin atë teknologjinë atë kohë. Apo jo. Pra le të kalojmë te opsioni tjetër. Kjo do të ishte shkelja më e madhe e inteligjencës që ky vend ka projektuar ndonjëherë dhe nuk është një opsion i mirë dhe është shumë e pamundur. Pra opsioni tjetër është se nuk është, se është një halucinacion masiv. Të gjithë janë të çmendur. Le të ndjekim këtë rrugë për një moment. Disa nga më të mirë dhe më të zgjuarit në komunitetin tonë e inteligjencës dhe departamentin e mbrojtjes janë pilotë të trajnuar të Top Gun, të ngarkuar me fluturimin e municioneve të vërteta mbi qytete të populluara duke luftuar dhe fituar luftra për ne, burra dhe gra, që fjalë për fjalë e kanë gishtin në butonin bërthamor. Të gjithë janë të çmendur, të gjithë janë absolutisht të çmendur. Kemi një problem më të madh se UAP. Pra është e gjitha reale 100%. Le të kthehemi te ideja se ka sisteme të shumë fisha sensore që mbledhin të njëjtin informacion në të njëjtën kohë dhe në të njëjtat rrethana, apo jo? Nuk është vetëm një person që telefonon nga hiçi. Ke platforma të shumë fisha që raportojnë informacionin njëkohësisht. Pra nuk është vetëm, mirë, pash një anomali atmosferike. Radari e zbulon, kamera e armës e zbulon, FLIR e zbulon, dhe një sistem tjetër radari e zbulon, dhe një radar tjetër, dhe me qëra fjala aftësi të tjera për të cilat nuk mund të flas këtu, e zbulojnë. Kështu që një gjë është e vërtet. Tani mund të jetë një raketë ruse në rihyrje që aksidentalisht e ka përdorur gjithë hidrazinën e saj dhe tani raketa mbështet se po digjet. Por pastaj nuk ke këto kthesa 90 gradë, nuk ke kthesa 180 gradë dhe nuk ke diçka që vjen, ndalet në 80.000 këmbë, zbret mbi sipërfaqen e ujit, qëndron 50 këmbë, pastaj ngrihet përsëri. Mund t'i matësh të gjitha këto. Janë gjëra të matshme të shikueshme. Këto janë të dhëna të matshme dhe të kualifikueshme. Pra incidenti i Tic-Tac nuk është video, por ai përfshin këto objekte të zbuluara. Në një pikë të caktuar, një nga operatorët tha se po binte shi UFO-sh, pra radari Spy 1 mund të zbulojë një objekt me madhësinë e një topi bejsbolli në 80.000 këmbë. Në rregull, shumë i aftë me të vërtet. Pra kemi kaçator pendinierin e klasit Aegis, një anije luftarake të përparuar. Është në thelb shumë e ngjashme me një anije të klasit Ticon Deroga, të paktën mendoj unë. Keni USS Princeton, të pajisur me radarin Spy 1, i cili ishte një nga sistemet më të përparuar dhe të sofistikuar të radarëve në botë në atë kohë. Keni gjithashtu Idu Okay, që e kap atë në radar, pastaj keni aeroplan që mund ta kapin atë në radar, pastaj keni dëshmitar okular që e kapin atë në radar, pastaj keni pamje filmike të FLIR. Këto pajisje zbulojnë ato. Edhe elektrooptikisht, pra po flasim për diçka që është
në 80.000 këmbë dhe që sa hape mbyllësit mund zbres në 50 këmbë dhe pastaj me njërë të ngjitet përsëri lart. E gjithë kjo verifikohet nga sisteme të ndryshme sensorësh. Incidenti plot konfirmoi praninë e tic-tac, por ata nuk e pan të binte nga 80.000 këmbë, kështu që po i bashkoj të gjitha për ta bërë më të lehtë për të përvetësuar nga njerëzit. Por incidenti tic-tac nuk ishte një aksident i vërtet. Këto ishin incidente që ndodhen gjatë një periudhe të zgjatur në fillim të nëndorit. Nuk ishte një incident i vetëm, pati disa incidente, por quhet incidenti tic-tac sepse raportuan se kishin parë këtë objekt zbardhues të përshkruar si një pilul. Historikisht ishte i përshkruar si një rezervuar me buton zbardhues. Në këtë rast të veçantë u përshkrua si një tic-tac i bardhë fluturues, si një karamele tic-tac. Ata e pan të ngrihej dhe të binte në sistemet e radarit dhe pastaj pilotët e pan të largohej me shpejtësi dhe të zhdukej në horizont. Pak më pas, u zbulua përsëri nga radari 60 milje larg nga pika e tyre të takimit. Po flasim për shpejtësi dhe për shpejtime të pabesueshme. Shpejtësi hipersonike, për shpejtimi menjëhershëm, vëzhgueshmëri e ulët, të gjitha karakteristikat e antigravitetit, të gjitha të vëzhgueshme dhe kjo është vetëm një. Kjo është vetëm një nga ato të njohura publikisht. Ka shumë më tepër nga këto episode që kanë ndodhur. Miq, këtu përfundojmë këtë intervistë, e cila në fakt vazhdon akoma, por unë po e lë me kaq. Besoni apo jo, si gjithmonë mua nuk më shqetëson fare sepse videot në këtë kanal nuk kanë si qëllim të ndikojnë mbi mendimet, opinionet, bindjet apo besimet tuaja. Janë vetëm një këndvështrim ndryshe nga i zyrtar që na jep sistemi dhe fetë tradicionale monoteiste. Ruani etikën në komentet tuaja. Ignoranca nuk është argument. Bashkë takohemi në videon e ardhshme.